Kjo këtu është parcela e fundit e varrezave të vetme publike të kryeqytetit Tufinës, pasi ajo e Sharrës është mbyllur që prej disa kohësh. Zyrtarisht, Drejtoria e Shërbimit Funeral të kryeqytetit i ka dërguar një shkresë Bashkisë së Tiranës, ku e njofton se tashmë nuk ka vende për të varrosur ata që ndërrojnë jetë. Drejtori i Shërbimit Funeral të kryeqytetit, Besim Kuka, na shpjegon se aktualisht nuk ka më asnjë vend të lirë. Në këtë situatë, ai na tregon se është i detyruar të gjejë zgjidhje emergjente, duke hapur varre të reja në vende të papërshtatshme, siç janë rrugët e brendshme të varrezës dhe një pjesë trualli e cila rrezikohet nga rrëshqitjet. Edhe Tufina, që ishte në ato gratën e fundit me fjalë të sasisë tokës, edhe ajo mbyll, kështu që në këto momente jemi totalisht pa absolutisht asnjë hapësirë për varrim. Nëse duke filluar nga dita e sotme do të keni kërkesa, sigurisht që do të keni kërkesa për varrime të reja. Çfarë do ndodhi? Do t'i përgjigjemi, po do t'i përgjigjemi me ato hapësira që ndoshta nuk janë shumë të favorshme për varrim. Akoma është një sezone pa sistemu më mirë, por që mund të bëjmë disa varrime, edhe mrapa do t'i bëjmë sistemimin, por do të ndërhyjmë mbas edhe në rrugicat ndërmjet parcelave. Motej ai na shpjegon se vetëm shpronësimi do ta zgjidhë këtë situatë emergjente, por brenda sipërfaqes që pritet të shpronësohet, ato kanë parashikuar të ngrenë edhe projektin e varrezave murale. Do t'i shtohen 1 hektar e gjys, në fjalë 15.000 metra Tufinës dhe 10.000 metra Sharrës. Por sa periudhë kohë mjafton kjo? Kjo parashikohet për rreth 2 vjet e gjys, pastaj sigurohet, është e sigurt. Brenda këtij projekti që do zbatohet, që pritet të zbatohet, është parashikuar edhe ky projekt, mini projekt i varrezave murale, do të zbatohet të rrallë. Gjatë pas ditës, ka reaguar edhe Bashkia e Tiranës, e cila ka akuzuar qeverinë si shkaktare në mbylljes e dy varrezave publike të kryeqytetit, asaj të Sharrës dhe Tufinës. Duke shprehur keqardhjen për situatën e krijuar, i kërkojmë qeverisë të ndërhyjë sa më parë në zgjidhjen e kësaj problematike të krijuar nga bllokimi i saj, thuhet në njoftimin për media të Bashkisë së kryeqytetit.